moderatoria Elona Duro ka qenë së fund mjeftuar në diell dhe ajo duhet të tregonte një defekt të Bora Zemani dhe Olsa Muhameti gjatë programit. Elona tha se Bora shkon gjithmonë me vonesë në emision, ndërsa tha se Olsa ka faj për këtë gjë. Nuk e di nëse është defekt dhe nëse është faj Borës, por Bora vonohet gjithmonë sepse stilistja her pas here i vononte veshjen. Vonesë në fillim të programit, të dyja e kanë fajin për këtë. Edhe Olsa edhe Bora. Nuk ka defekt tjetër, shkon shumë mirë çdo gjë. Të mos jesh korrekte, defekt është dhe është defekt teknik, u shpreh Elona Duro.